Ora marr çuna. Qendra e riprodhimit të vlerave artistike është themeluar në vitin 1963. Ajo është e vetmja ndërmarrje shtetërore e këtij lloji në Shqipëri. Në të janë nderdhur në bronzë me dhjetra e dhjetra monumente, buste dhe reliefe që janë shpërndarë në sheshet, parqet, institucionet dhe fabrikat në të gjithë anët e vendit. Skulptori Edmond Mato më tregoi bocetin e punës së tij. Kjo është një emblem me subjekt nga lashtësia e cila do të vendoset në qytetin e Pogradecit. Në mes është figura e dragojit, sipër ka këto bedenat simbolizon kështjellën. Është 3 metra e gjysmë e lartë. Vihet përpara bashkisë sepse është stema e qytetit, edhe zyrtare, por unë mendova me që kjo ka një zgjidhje madhështore, kështu si kompozim dhe si për skulptur, mendova ta bëj të madhe dhe ta ekspozoj jashtë. Gjarpri çfarë simbolizon? Unë e emërtoj direkt dragua dhe jo gjarpër, sepse ka karakteristika jo të një gjarpri, po të një dragoje. Ka një bisht ujori, gjarpëron si gjarpër, po ka lusma dhe unë e kam edhe interpretuar në çik, por më karakteristika është koka. Në popull, figura e gjarprit ose e bollës mbahet si figura mbrojtëse e shtëpisë, psikologjisë aty njerëzve që jetojnë, ndërsa unë e kam vënë çik jam referuar historisë dhe treguesve të lashtësisë, të legjendave, dhe kjo pika këtu së gjë tjetër, vetë se pika e rufes e krahasuar nga e thënë nga malsorët në veri. Prandaj ata dragojnë e kanë si simbol të forcës së brendshme të njeriu. Kjo hapësirë e madhe duket si një atelie e çuditshme ku janë mbledhur copat e kujtimeve të një kombi. Ajo strehonte personalitetet që dikur i bënte popujt të dridheshin dhe të qanin nga madhështia e tyre. Është një vend i çuditshëm i ngarkuar me zhurma të një kohe të shkuar që nuk është e lehtë të harrohet. Njazi Muka punon këtu prej 40 vjetësh. Ai gjithë jetën e tij e ka kushtuar bronzit. Mondi është i shqetësuar dhe përpiqet t'u shpjegojë mjeshtrave se çfarë është e rëndësishme në punën e tij. Pikërisht këtu bashkë me Njaziun punojnë dhe Liri, Ladi, Kadriu, Arqileja dhe Miriami. Kadriu më shpjegoi një nga proceset e punës. Ky është procesi i cizelimit, kur mbasi montohen dhe saldohen copat e figurës ose të monumentit, është procesi i cizelimit. Ku marrim të instrumentet të frezës e çekiç daltë dhe rrapse, mund të unifikohet bashkë me figurën cizelim. Vëmendjen më tërhoqi Liri që ishte duke punuar shumë i përqendruar mbi një portret. U afrova pranë tij dhe e pyeta. Të gjithë këta, se s'po përmend të gjithë, merren dhe me këtë lloj pune për të mbijetuar. Domethënë këto janë porosi personale të familjarëve që i bëjnë për njerëzit e tyre të vdekur. Kjo është thjesht për të mbijetuar. Jo se i vlen si art për shkakun që të çohen në galeri apo të vjen diku. Këto vjen thjesht në përvarrezën. Miriami punonte pranë këmbëve të Leninit në hijen e tij. Masia imponuese e shtatores duket sikur nuk i bëjnë përshtypje atij. Për të, ajo është vetëm një figurë e derdhur në bronz.
katërt që ne kthihemi pas Stalinit. Askush s'don t'i besoj lajmit që tronditi aq shumë zemrat tona. Kujt i shkonte ndërmend se ne do të mblidheshim sot në një miting të tillë zije për më të dashurin e zemrave tona. Ne betojmë përpara shokut Stalin se do të mbajmë kundërore lamurin e internacionalizmit proletar dhe të forcojmë miqësinë tonë me popujt e vendeve të demokracisë popullore dhe me të gjithë popujt që luftojnë për paqen, demokracinë dhe socializmin. I gjithë populli shqiptar, si një trup i vetëm, betohet sot solemisht para shokut të madh Stalin. Vladimirin e gjeta të përkullur mbi format e bronzit. Merre me një proces tjetër, që dukej sikur ishte i shkëputur nga të tjerët, por që në të vërtetë është i lidhur ngushtë me punën e të tjerëve. Ky është një organizim i heshtur, i mësuar nga eksperienca e gjatë e punës në këtë fonderi artistike. Ta njerëz punojnë pa rreshur për të dhënë jetë të gjithë njerëzve të shquar, qofshin këta dhe diktatorë që nuk e meritojnë më këtë vlerësim. Këta punëtorë vazhdojnë punën e tyre megjithse askush nuk merr mundimin që t'i vlerësojë një herë edhe ata. Duket sikur ata dhe shtatorët të mëdha përballen me njëri tjetrin se cilët janë heronjë të vërtetë. Ja, ku e kemi ndër Hoxhën në mes të kryeqytetit. Këtu ku ai priu popullit në një prej veprimeve të para të luftës për lirinë e dheut në këtë shesh historik. Ku populli ynë e ka parë e dëgjuar sa herë të ligjeroj për socializmin e Shqipërisë. Ladi gjatë punës detyrohet shpesh të lëviz monumentet e vjetra për të hapur pak vend për ato të rejat. Kurrizit e Enverit ja kanë marrë një copë. Pse është kjo pjesa e... Shpatana e kanë marrë, më kur kanë pryer, kanë marrë copën. Ja kanë marrë copën. Ja kanë vjedhur. Kanë marrë shumë, janë shumë monumente që kanë marrë. Përveç torshit e Enverit që është vjedhur një copë, tu kanë vjedhur edhe Nën Terezën e Votën të dyja. Njërin që bën për në Amerikë, edhe tjetër për në Tuz, Malizi. Po kam dëgjuar që edhe Hysni Kapën e kanë vjedhur. Po, edhe Hysniu nuk ka fare bile këtu. Jo vetëm si monument, që ka qenë sa shtatorja e Enver Hoxhës, me ato për masa, po krejt relievi, rreth 16 metra relief, s'ka fare. Kanë ardhur monumente siç bëshit atëherë apo ka ragë punë? Ja. Po mirë, kjo do të thotë që ne nuk kemi më njerëz të ndëj? Ha? Po. S'ka më njerëz të ndëj. S'ka. Po mirë, nuk ka Të mëdha janë legjenda. Të mëdhajat janë legjenda. Ato rezistojnë. Ato rezistojnë. Po këto njerëzit që janë ngritur ja u humb tokë prapë. Ato se besojnë ngrihen. Nuk ngrihen. Po mirë, po çfarë mendon ato? Ket njerëz të tjerë Shqipëria që do i bëj monumente dhe nuk do hidhen më? Tjetë në Nën Terezë, po. Ha? Nën Terezë. Kupton? Ato ishin një pjesë e historisë dhe historisë u ndot poshtë. A kupton? Ajo ishte për kohën e vet. Lenini për kohën e vet. Enveri për kohën e vet. Po mirë, ato janë bën fillim që të përjetësohen, të jenë vazhdimisht aty. Si shpjegon ti latë? Tash ato vendet Ato mas e kanë dorë popujt. Ra Çingiskani? Po. Ra Roma? Po. Ra Gjermani? Shumë ra do bin gjithë. Sepse këtu këtu po dalin gjithë pension. Të ri s'ka më. Ju jeni të fundit Ne jemi të fundit e mohikanëve. Po, të fundit.
Po afrohet momenti i derdhjes së bronzit. Të gjithë kanë filluar të përgatisin këtë çast final. Dikush ka nxjerrur furrën e shkrirjes, një tjetër kontrollon dheun e ngjeshur. Është një ditë e veçantë që i përfundon të gjitha proceset e kryera më parë. Mondi ndjek me emocion procesin e derdhjes. Po të kisha pasur fatin dhe të kisha të shbu pak talent në skulpturë, juve, që punoni me durët e juve të arta, keni derdhur veprat e tëra, do t'ju kisha bërë një skulpturë në bronz të 5 juve. Kam 30 vjetë që punoj mes herojve, midis Leninit, Stalinit, Enverit, po herojt e vërtet janë punëtorë të zotëri. Format duhen nxehur përpara se të hidhet në to bronzi i shkrirë. Kjo gjë i ruan ato nga plasaritjet që mund të shkaktohet nga ndryshimi i temperaturave. Për të kryer këtë përdoren metodat e vjetra, duke ndezur zjarre mbi to. Tano, je i vogël si mamen këta. Stalin të ishe gjallë dhe o papa Stalin, Stalin more dhe o papa Stalin, të dojgjë në lapi, Stalin dhe o papa Stalin, Stalin more dhe o papa Stalin, Khrushchevi me Mikojan dhe o papa Stalin. Puna është e rëndë dhe me shumë rrezik. Bronzi lëngët me temperaturë të lartë krijon presion dhe në çdo çast mund të shpërthejë nga ndonjë çare formës, tamam siç shpërthejnë fishek zjarret e lavës. Kjo punë të kujton punishtet në kohrat e mesjetës. Mbas pune, Ladi mbetet I fundit në repart. Megjithse I lodhur ai anis nga fillimi, por tashti jo me punët e artistëve të tjerë, por me ato që I ka krijuar vetë. Portreti një kajë. Ka I qikëtëri, ka një dhe në fabrik. Ladi punoj studio, nuk keti? Asa ndëroj fare. Po, ja këtu, me e përmena. Sa me I cep. Kam ja 2 cepe tjerë që punoj. Është momenti kur del Konstantini nga vari. Balta ju bë kal, pllaka ju bë shal.
vrap, këto qina. Shkon të këtë motrën, me majtë besën, me shku me marë. Ku do kishte qefti ta vendosin këtë kokë që ke bërë? Ashtë ti se gjithë Tirani. Që me vinqë? Ja me vinqë, me i dom. Ky njeri, që për dekadat të tëra ka punuar në këtë atelje, i rrethuar nga monumente dhe personalitete, ëndërroi që të bëjë veprën e tij. Kërkon dhe ai të bëjë diçka, i frymëzuar nga legjendat dhe tregimet e motshme. Është për struktur parku. Po. Stalini, Lenini, Enverit kanë ardhur majtunës aty. Ish pas kanë ardhur majtunës. Ne jemi këtu për të bë lloj gjona, Çingës Kane, Staline, Lenine, Mao Zedong, çfarë vine i bëjmë? Ne jemi splavoragjive, po për këto politikanët e mëdhenj. Ka vdek një i madh. Shumë i madh. Qërë themi. Ne kemi rogën 120.000 lekë vjetra. Ma mirë. Kaq menon partia. Kaq menon pushteti, kaq menon ministri, nuk ka pas. Do na rregullojnë. Do rregullojnë. E shohim që punojmë, bëjmë. Kemi punë vështirë, do na rregullojnë rrugët. Kam thonë që do na rregullojnë. Tano, mu më pëlqen gjithmonë që t'jem i lirë në punë, mos kërkoj njëri llogari. Jo pse ke bën unë për shembull aq. Pse ke bën unë aq, edhe kokën kaq të gjatë, kaq të ngushtë kaq. Nuk dua valla, mu kjo më pëlqen. Du ta bëj kaq punën valla, kaq të ngushtë edhe kaq qelesh ose to vetha tu. Ço e ndjej unë. Pse u dasha jo bëj tamam. Unë ashtu e ndjej. Në këtë mënyrë do punoj gjithmonë. Në atë mënyrë, po mund të ketë një gjë tjetër kështu. Shumë pëlqen mua, është ashpër fare, mua shumë pëlqen. Shumë pëlqen. Unë do duket shumë e vogël si këtyre. Shumë pëlqen. Shef pa të fundit dhe. Mi gjem në opera ka jeri, të popullore, pa opera të pëlqen është mas. Për shembull e to Giuseppe Verdit, Aida për shembull. Ose është një opera tjetër ajo Peshkatarët e perleve. Pëlqen është mas. Të mërë më qafë kjo, ore. Pa muzikën e jem. O, tu che in cielo Gjatë punës. Ladi, a beson ti në transferimin e shpirtit? Kam lexuar një herë ku kishte vdekur një burr, edhe mbas shumë kohësh nga sponte gruan ke shtëpia. Një herë, dy herë, masej mundi me fol me gruan e vet. Edhe i thotë, ku je? Më thon, a je njeri, a qysh teksi? Jo më thot, unë jam ka në Angli. I lëm diktatorët dhe u nisëm në shtëpinë e Ladit për të parë ato që ai ka nxjerrë nga duart e veta dhe që i ruan sikur t'i ketë xhavahir. Familja ime përbëhet nga djali, Endri, Mjedana, vajza ime që është e martuar në Japoni, dhe gruan që se kam sot trush në Shkodër. Ajo më ndihmon jashtë masës. Kemi dhe Kenin, Gjoj në shtëpisë, Kenin në shtëpisë. Dhe këto strukturat që shefi që u merre me struktura nuk rri dot pa këta. Sot po mundoj me të nxjerr. Unë me i pa. Kjo është bota ime, unë kam realizu rreth 400 punë, më thënë miniatur, të vogla, deri në bronzë, 90/45 ka qenë më e madhja. Ndërsa në rër kanë arrit 3 metra e ca deri në 5 metra diametri. Po pasioni ime është vetëm, më thënë, e para është bronzi. Ladi punon me mozaik,
figurat e tij të preferuara pëlqen t'i shoh ndonjëherë edhe në këtë teknikë. Shkon në lumin e Tiranës dhe mbledh gur me ngjyra të ndryshme. U jep formë duke i lëmuar dhe krijon me to figurat e personazheve të tij. Një ditë u ndodha rastësisht në plazhin e Golemit pranë anijes së mbytur. Në fillim më duk se kisha të bëja me ndonjë shesh ndërtimi, ashtu siç jemi mësuar të shohim të kohë. Kur u afrova, vura re se ata nuk ishin punëtorë të zakonshëm, por plazhistë që punonin duke zëvendësuar njëri tjetrin. Ata krijonin një kodër që lartësohej pa pushim. Në qendër të tyre Ladi u jepte zemër dhe i ftonte ata që ta ndihmonin. Kjo punë po zgjaset sa si shumë. Plazhistët, sidomos fëmijët që me sa duket e din mirë çfarë janë duke bërë, e lagin pa pushim kodrinën prerëre. Ëndra e këtij njeriu janë monumentet e mëdha. Këtë ditë të veçantë në bregun e detit, ai krijoi një performancë të vërtetë, i vetëm, pa lajmëruar asnjëri, pa bujë. Ai nuk bëri ndonjë aplikim në ndonjë fondacion, nuk mbushi formular për projekte. Për të e rëndësishme është t'u jap kënaqësi të tjerëve. I shtyr vetëm nga pasioni ai po bën monumentin e tij prerëre në buzë të detit. Ai nuk ka kërkuar kurrë që dikush ta shpërblej, as që ka shkuar në mendje kjo. Ka bërë 18 monumente të tilla në rër. Ky pra është Vladimir Metani që bashkë me Njazin, Kadriun, Ilirin, Arqilen dhe Miriamin ja kanë kushtuar jetën monumenteve.